Sot kur është shënuar një vit nga sulmi terrorist në banjë të Zveçanit nga grupi i serbëve të udhëhequr nga Milan Radojčić, ish në kryetari listës serbe, ka reaguar dhe ambasada gjermane, e cila kërkon që drejtësia duhet të vendoset derisa ai ka bërë Beogradit edhe një rikujtim. Në një postim në Facebook, ambasada e Gjermanisë i rrethekson Beogradit faktin se Milan Radojčić, autori supozuar pasti krimi, pavarësisht se ka pranuar përgjegjësinë, është ende i lirë në Serbi. Një vit më parë, gjatë një sulmi të tmerrshëm në Banjsk, polici i Kosovës Afrim Bunjaku humbi jetën. Sakrifica e tij nuk do të harrohet, por fakt mbetet se Milan Radojčić, autori supozuar pas këtij krimi, pavarësisht se ka pranuar përgjegjësinë, është ende i lirë në Serbi. Dështimi për të mbajtur përgjegjës përgjegjësit, pavarësisht të pranimit të qartë të fajt, minon paqen në rajon dhe dërgon një mesazh të rrezikshëm. Drejtësia duhet të vendoset, nuk ka më vonesa apo justifikime, thuhet ndër të tjera në reagimin e ambasadës së Gjermanisë.